Pas mungesës së investimeve në Shkodër gjatë viteve të fundit, Forumi Rinor i Partisë Demokratike Shkodër reaguar ndaj qeverisë shqiptare dhe mënyrës se si kryeministri po trajton Shkodrën. FRP do zhvilloi një protestë e cila nisi si një marshim nga selia e Partisë Demokratike dhe përfundoi përpara prefekturës. Të rinjtë i drejtuan kryeministrit shqiptar thirrje që ai duhet të qeverisë ndryshe në Shkodër. Qeverinia shkodrane po bëjmë sot, sepse do të thotë që ne jemi të ndërgjegjësuar dhe nuk lëm absolutisht askënd të na marrë nëpër këmbë. Ne më mirë se askush tjetër, shkodranët e dimë se çdo të thotë rilindje. Po po, rilindje ma vi do të thotë më pak bukë në shtëpinë tona. Do të thotë më shumë gjoba në bizneset e familjeve shkodrane. Rilindje ma vi do të thotë më pak vende pune për të rinjt. Pjesës më të mirë të Shkodrës, si ajo rinjë që me 2 prill të 26 viteve më parë bani ndryshimet e dukshme për Shqipërinë dhe për tanë popullin shqiptar. I bëjmë thirrje e Tiranës. Duhet ketë kujdes me mënyrën se si po i trajton shkodranët. Duhet ketë kujdes me mënyrën se si po i trajton shqiptarët. Ngjarja që ndodhi para rreth 4-5 ditë përpara nuk ishte ajo mënyrë që shkodranët me djersën dhe me mundin e tyre jetojnë, nuk ishte ajo mënyrë që duhet trajtohen shkodranët. I pranishëm ishte edhe kryetari i Forumit Rinor Demokrat Belind Këlliçi, i cili tha se Rama po qeveris me kriminal, ndërsa alternativa e Bashës është ajo perëndimore. Shqiptarët nuk të duan më, rinia e Shqipërisë nuk të do më. Ky njeri që i ofroi të rinjve shqiptar Tom Doshin, Armando Prengën, Mark Frokun e Ben Dokën i ofroi si model e suksesi. E harroi se Shkodra është e qytetarëve, Shkodra është e intelektualëve, Shqipëria është atyre që duan Shqipërinë. Kanë një fat mirë, kanë një mundësi më shumë sepse kanë një lider perëndimor. Kanë një drejtues partie, një djalë të ri, studiuar në perëndim, i cili nuk ka asnjë lidhje me çkuarën komuniste, kanë kryecaj Lulzim Bashën, një djalë që ka ditur të sjellë ndryshimin, një lider me vokacion tërësisht perëndimor. Dhe një njeri i cili luftoi betejën për gjithë shqiptarët, mos harrojmë betejën e dekriminalizimit. Për disa minuta të rinj demokrat me pankarte në duar kanë bllokuar qarkullimin duke u drejtuar kryeministrit Edi Rama, i cili sipas tyre po diskriminon Shkodrën.